Një ndërmjeshtrat e pikturës shqiptare, Salish Shihaku, bëllësytë për gjithmonë në moshën 89 vjeqare, ditën e shtunë në 24 shtatorë. Lajmi i trishtë është bërë me dien nga djali i ti, Orges Shihaku, në përmjet një postimi në rjetet sociale. A i shte piktorin deruar me tituit artisti merituar e piktori popullit. Salish Shihaku lindi në Tiran në 12 mars 1933 në një familje trektarit e vogël. Pas i kreu Liceun Artistik Jordan Misja, të cilin e mbaroj në 1952, vazhdoj studimet e larta në Institutin e Larta Arteve Rjepin në Leningrad, sot Shëmpeterburg, pranat e ljes së profesor Boris Vladimirovich Joganson, një piktori njohur, president i Akademisa Arteve Sovjetike. Tabloja e titulluar Heroj e Vigut ishte diploma e studentit Shriaku, të cilin a e mbrojti në vitin 1962 në Shqipëri në Institutin e Lartë të Arteve në Tiran. Në vitin 1979, underua me titullin Piktori Popullit. Salish Shijaku bënd të pjesë në grupin artistve shqiptar, që trajtuan tablon kompozicionale, kryesisht me tem nga lufta, nga historia, nga legendat, por edhe nga aktualiteti kohës. A ju fut në rrugën e artit figurativ, me portretet e para të ti, si portret vajze në 1953-shin, kostum tirana seje në 1952-shin, duke kaluar gradualisht nga tabloja në tablo, drejt kërkimit në portretet e bukuris, thelimit psikologjik dhe njolave dekorative. Vepra e piktorit të popullit Salish Jaku karakterizohet nga një gam gjerë temash që gjenës gjithje në format të ndryshme, shpesh të papritura. Kështu, tabloja partizanët e batalionit Hakmarja e 1966 kishtë e prirje të fuqishme për thellimin psikologjik të personajëve, të cilat, edhepse me shëndrim statik, evidentonin forcën shpirtërore dhe heroizmin e kohës. E veçanta në këtë tablo, ishte paracitja jo e plot e personajëve të saj, një hap ky, mi afti guzim shumë për kohën, kur u kryua vepra, deri në fillimin e viteve 70. Piktori Sali Shiaku akoma nuk ishte shkëputur nga imajji real, pikturimi me drithje dhe me sfumatur. Tabloja Mit Sokoli dhe për e 1969 -19, e shkëputi artistin përfundimisht nga kjo mënyrë pikturimi dhe i kreoj vizionet të reja, ku monumentalizmi bëhet primar në personajin e zgjedhur të një cikli tablosh një figurëshe. Figurat e pikturuara të përzgjedhur nga piktori, edhe pse ka një fund tragjik, atë të flijimit dhe të vet sakrifikimit, kthehen në simbole të adhurimit për publikun, për heroizmin ndaj atë dheut, si tabloja Vojokushi në 1969 të vet sakrifikimit për kombin, si tabloja Mit në 1976-ën e Nora e Kelmendit në 1981 Ndryshime pësoj edhe paleta kaloristike e artistit, e cila pasurohet prire drejt kryimit të efekteve grafike po dhe dekorativo ekspresive. Salish Shijaku ishte një nga artistët më të njohur të arteve pamore në Shqipëri. Në e ti, janë përgatitur djetra breza artistës, të cilët kontribuojnë sot në skenën e artit Shqiptar. Shtetit Shqiptar e ka vlerësuar dhe nderuar kontributin e artistit me mjaftë qmime dhe i ka akorduar disa qmime republike. Në vitin 1969, a i mori titullin Artisti Merituar dhe në vitin 1979, piktori popullit. Në 2004-ën, a i underua me titullin Nderi i Qarkut të Tiranës. Në fondin e Galerisë Komtare të Arteve, ruhen 92 veprat artistit në piktur dhe skulptur, nga të cilat 19 vizatime, 7 punime në qeramik dhe një në Një pjesë të koleksionit të veprave të shiakut janë të ekspozuara në salat kryesore të Galerisë Komtare të Arteve në Tiranë, Veprat e salishia akut ndodhe në shumë vendet e botës dhe janë sot pjesë e koleksioneve të koleksionistve brenda dhe jashë Shqipëris.